Për herë të parë në qytetin e Korçës po zhvillohet NASA Space Apps, një hakathon me sfida për të rinjtë talentuar në fushën e teknologjisë së informacionit. Patentën e këtij konkursi për Shqipërinë ka Albanian ICT Academy, e cila prej 10 vitesh është duke zhvilluar në Tiranë, ndërsa këtë tetor e ka sjell edhe në qytetin e Korçës. Edhe Shqipëria është pjesë e NASA-s dhe ju jeni pjesë e këtij projekti që zhvillohet direkt nga NASA Space Apps Challenge. Dhe duke filluar që sot, ju tashmë të gjithë jeni regjistruar në këtë projekt. Vërtet do punoni në kompjuterat tuaj, por do punoni në sistemin online të NASA-s. Ka qenë i pranishëm edhe drejtuesi politik për qarkun e Korçës, Niko Peleshi, i cili vlerësoi ambicien e bashkisë dhe të rinjve për përqafimin e inovacionit. Nga sot, jeta juaj ka ndryshuar. Pavarësisht se si do të dilni, dikush do fitojë, dikush jo, por ju sot keni bërë një hap të cilin nuk e trishni dot pas. Emri tuaj është shënuar në databazin e NASA-s. Ju keni përqafuar adrenalinën e teknologjisë dhe të krijimit, një adrenalinë e cila nuk të shqitet gjithë jetën. Dhe keni bërë përqafimin e duhur. Ky hakathon i cili do të zhvillohet për 2 ditë me radhë është një mundësi mjaft e mirë për të rinjtë korçar që të shfaqin talentin dhe dijet e tyre në fusha të ndryshme të teknologjisë së informacionit, duke siguruar edhe mundësi punësimi në kompani prestigjioze në botë.